Mirë, do shkojmë me pamjet drejt për drejta. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha më njëherë pas takimit me drejtuesit politik dhe drejtuesit e qarqeve të PD-s ka një komunikim me media. Një minutë më parë, përndryshe, qytetarët shqiptar do ta hedhin në lan. Përndryshe, qytetarët shqiptar do të bëjnë, do të rivendosin reputacionin, dignitetin, moralin e tyre. Kur në njëherë që nga kohen verhorës, digniteti i ti kombi dhe këti vendi nuk është dhunuar në këtë mënyrë, nuk është poshtruar në këtë mënyrë. Por, kjo është një anë e medaljes. Ana tjetër e medaljes është po kaq e zezë. Sepse ky akt korruptiv u ndërmor me qëllimin e vetëm të shkatrimit pluralizmit dhe demokracisë në Shqipëri. Demokraci pa pluralizëm nuk ka. Demokraci pa opozit nuk ka. Dhe faktikisht, me para droge dhe para të tjera, ky u përpoqët dhe përpiqet në gjitha mënyrat për të konsoliduar monizmin e tij. Largimi i Edi Rams me të gjitha mjetet demokratike përfshi mosbindjen civile është sot misioni i të gjitha misioneve të qytetarëve shqiptarë të popullit opozitar. Ndaj dhe thirrja jonë është për çdo shqiptar në Shqipëri, në çdo vend që ndodhet në Europë, në Shtetet Bashkuara, të bashkohemi për të mbrojtur nderin, dignitetin të ardhmën e kombit, të bashkohemi për të larguar këtë demon pushteti që i futi një thik në zemër marrëdhënieve me partnerin ton më kryesor strategjik, me vendin i cili ka kontribuar më shumë se çdo vend tjetër në lirinë e shqiptarëve. Nuk ka shërbim më të keq që mund t'i bëj kombit shqiptar nga një person përveç se ta bënte për llogaritë të Rusisë, por rusët ishin vetë në këtë aferë dhe e bëri për llogaritë karrigës së tij. Unë kam besim të madh se me 11 shkurt, Shqipëria i madhe i vogël do vërshoj drejt Tiranës në betejën e fitores e përmbysjes e Tiranës. Tirana e tërë do të derdhet në rrugë, në shesh, për të larguar nga pushteti një uzurpator, për të larguar nga pushteti